Absurd dhe të prenueshëm, e ka cilësuar eksperti I qeverisjes vendore Fatlum Nuria propozimin që po qarkullon për ndarjen e Velipojës në bashki, veç nga Shkodra. Ndonë se ky propozim akoma nuk ka autorësi zyrtare, faktikisht është bërë gati për të hedhur në diskutim në kuadrin e propozimeve të opozitës për reformën territoriale. Absurditeti që Shkodra të ndahet në tre njësi është një dëm jashtëzakonshëm vetëm për Shkodrën, por edhe vetë njësi të cilë shkputen nga Shkodra. Sepse e para punës, në konceptin e e-governance ose qeverisjes elektronike, ata nuk kanë burimet njëzore të mjaftueshme. Kërkohet një kohë jashtëzakonisht e madhe për të arritur te kjo pikë. Nuk kanë ekonomi. Njësitë vendore në të gjithë botën shikohen si njësi të zhvillimit ekonomik lokal, nuk shihen vetëm si njësi që ofron shërbime publike, por shërbimet publike janë në funksion të zhvillimit ekonomik. Dhe Shkodra, ku 70% e pronave dhe aseteve dhe bizneseve në Velipoj janë të shkodranëve, nuk ka kuptim që tjetë një njësi jeshtë Shkodrës. Nuria thotë se ndërsa ka muaj që flitet për reformë territoriale, akoma nuk ka një analizë si ka funksionuar skema deritanishme me 61 bashki që nga viti 2015. Ne shohim se janë rritur numri punojësve për te logjikës, ku vetëm nga rritja që janë bërë për 5 vitet e fundit shpenzojnë 130 milion euro në vit paga më shumë se në 2015. Kjo kërkon një analizë. Një pjesë e tyre janë pjesë e funksionet të reja që kanë shkuar në bashki, por një pjesë janë edhe abuzime ku kryetarët e bashkive dhe këshillët bashkiak financojnë networkun e tyre politik, jo njerëz që I duhen shërbimin që shërbejnë qytetit. Pra një pjesë e mirë taksave dhe tarifave të banorëve shërben për të dhënë paga njerëzve që nuk I duhen punë dhe përpasoj mungojnë paratë për investime dhe shërbime. Po kjo nuk është problem reformës, kjo është problem I sjelljes së politikanëve pas reformës. Politikanët e cilët marrin më sipër me propozuar ndarje bashkimi pa një analizë paraprake bëjnë gabimin e rradhë sepse gabimet e tyre janë pafund. Nëse analizohet me vëmendje skema sotme, ndoshta ka vlerë që të bashkohen disa njësi vendore në jug të vendit, por pa cenuar ndarje në veri, dhe kështu do të kishte më pak bashki se sa sot. Për mendimin tim, duhet të zvogëlohet numri, duke bashkuar njësi absurde në jug të Shqipërisë, të cilat kanë treguar pas reformës të 2014-2015, kanë treguar se nuk janë të afta dhe nuk janë në gjendje të mbajnë veten. Ka plot njësi në jug, të cilat janë të dështuara për sa I përket menaxhimit të shërbimeve publike dhe zhvillimit ekonomik lokal. Eksperti I qeverisjes vendore Fatlum Nuria thotë se derisa të vazhdohet për të vlerësuar politikisht reforma territoriale, gjithnjë do të ketë probleme. Kjo reformë ka vlerë nëse matet me shërbime që përmirëson për qytetarët dhe jo plotësimin e egove politike.